duhet të dalë. Kemi liderin e opozitës shqiptare, Zemen Dutaçi, i cili nëse asgjë tjetër, një gjë, çdo natë e ka përsëritur në tubime me simpatizantët e tij, se qoftë edhe një deputet, apo se është punë e kryer, se pavarësisht sa ata do marrin dhe do fitojnë, do jenë pjesë e qeverisë dhe kjo është punë e kryer pasi ka diskutuar dy herë me zotin Gruevski gjatë fushatës. Mund të ndodhë një gjë e tillë? Unë mendoj që këtu zoti tha që ka bërë një qasje shumë të gabuar, që nuk i ndihmon asi parti, po asë si motivacion për mbështetësit e ti. Dhe unë do dëshiroja që ajë të ketë një qasje shumë ma të drejtë dhe shumë ma konstruktive. Legitimiteti i përfaqësimit buron për popullit. Fitoj besimin e popullit, fitoj legitimitetin e popullit. Bëru pjesë e negociatave, paraqite platformën, paraqite kërkesat, cilët i ke ulën në tavolinë, por duke patur votbesimin, legitimitetin nga komuniteti që përfaqëson. Këto deklarata nuk i bëjnë mirë Partisë Demokratike të zotit Thaçi, sepse është në çmim të thuash unë edhe me një deputet do bëhen pjesë e qeverisë. Qasjen e kanë shumë të gabuar, do hymë në qeveri, është bërë kjo shumë. Do hymë në qeveri. Në qeveri kërkush nuk ndalot ty, gjithë mund të hymë në qeveri. Por ti është përfaqësues, legjitim, duhet të kesh besimin e qytetarëve. Unë, Bashkimi Demokratik për Integrim, e përkrahim dhe mbështesim çdo forcë që fiton legitimitetin të kombi shqiptar. Dhe ne i qëndrojmë pas, po pasi ta fitoj legitimitetin. Dhe nuk duhet bërë gabime, sepse nuk funksionon as legislativi, as ekzekutivi, me mos ulljen në negociata të përfaqësuesve legitim nga komuniteti i dytë shumicë në këtë vend. Dhe unë i shpjegova se kush janë mekanizmat të cilët e bllokojnë legislativin, është votimi i dyfisht. Dhe shtrohet problemi tani, sepse këtë vështërsi unë e kam patur në 2008-ën, në 2006-ën, në 2006-ën. Po shumë përfaqësues ndërkombëtar, po në vendet tona ai që fiton i pari do të thotë, dhe ai i zgjedh partnerët. Por këtu nuk është Gjermani, këtu nuk është Britani, këtu nuk është Amerikë. Këtu ka një specifik shumë që dallon nga këto vende. Këtu ka një marrëveshje që rregullon raportet midis dy komuniteteve më të mëdha që quhet marrëveshja paqësore e Ohrit. Dhe mua më ka marrë shumë kohë për të shpjegu të komunitetin ndërkombëtar dhe kam kërku shpjegimi prej atyre. Më shpjegoni ju mu, përse unë të dalë dhe të garoj në zgjedhje, kur përfaqësuesët e shqiptarëve do i zgjedh dikush tjetër. Dikush tjetër që fiton tek shumica e komunitetit maqedonez. Pse atëherë unë të dalë në zgjedhje, do pres, do rritë shtëpia, fiton Nikola Gruevski, edhe thot, hajde ti, se ti je më i miri, ai shqiptari i ndershëm. Fiton Branko Cervenkoski, hajde ti, se ti je ai shqiptari i ndershëm që duhet të përfaqësosh shqiptarët në ekzekutivin e Republikës së Maqedonisë. Bashkimi Demokratik për Integrim nuk kërkon lëmosh. Bashkimi Demokratik për Integrim nuk kërkon përkrahje nga askush, dhe nuk ka marrëveshje dhe partneritet me askënd përveçse me votuesët shqiptar. Partneritetin kemi ndërtuar
me votuesin shqiptar, kërkojnë besimin e votuesve shqiptar, duke mos harruar edhe komunitetet më të vogla që I thirrim të bëhen pjesë e përkrahjes së programit dhe filozofisë bashkimit demokratik për integrim, sepse edhe ata duhet të bëhen të rëndësishëm dhe jo të bëjnë syreta me përfaqësues të partive të Maqedone, rregullohen në koltuqet e tyre dhe nuk shkojnë të rregullojnë asnjë çështje për komunitetet e veta dhe komunitetet e vogla këtu. Jo që unë kërkoj shpërblim si bashkim demokratik për integrim, jo që unë kërkoj se ne luftuam si ushtrish lirimtare kombëtare dhe bëm marrëveshjen e Ohrit dhe kërkuam që edhe komunitetet e vogla të trajtohen në mënyrë të barabartë. Në mënyrë të barabartë dhe unë nuk dua shpërblim, por dua mirënjohje. Le ta dinë se atë që të drejtë që e kanë dhe ata 2.000 e 4.000 njerëz të komuniteteve të më të vogla jenë angazhuar në këtë administratë të shtetit sepse luftuam ne. Dhe këtë duhet ta dinë se shqiptarët, rinia shqiptare ka dërth gjak. Përsëri po them. Është në ndërgjegjen dhe në gjykimin e komuniteteve të më të vogla, por unë kërkoj që ata të mos bëhen vazal të të tjerëve, por le të shohin hallet e komuniteteve të veta.